i është afruar nga pes duke komunikuar me viktimën dhe në pabesi e ka qelluar me thik 3 herë. Pasi ka kërkuar të rilidh energjinë elektrike e cila i është shkëputur për shkak të borxhit, ndërsa në vendin e ngjarjes janë ende gjurmët e gjakut të viktimës. Është pikrisht ky vendi ku Zamir Velaj është sulmuar me thik nga Martin Zefi, rreth 50 metra larg shtëpisë së autorit të kësaj ngjarje. Zamir Velaj ka qenë duke ecur në këtë pjesë pas përfundimit të punës në vendosjen e disa macave elektrik në zonën e pallateve të oblikes, kur pas shpine është qelluar me thik, fillimisht në qafë dhe pastaj edhe dy herë të tjera në trup. Ai është transportuar më një herë drejt spitalit rajonal të Shkodrës me automjetet e rastit, por gjaku i humbur dhe plagët e marra në trup kanë bërë që Zamir Velaj të mos i mbijetoj thikës së Martin Zefit. Zamir Velaj, 44 vjeç, teksa ka qenë në zonë duke kryer disa punime në vendosjen e macëve elektrik, Martin Zefi në gjendje të dehur i është afruar në afërsitë të urës së oblikës dhe ka qelluar me thik. Shtëpia Martin Zefit ruhet me efektiv të policisë, të cilët po marrin në pyetje dëshmitarët e ngjarjes. Kjo është shtëpia e Martin Zefit, autorit të vrasjes së Zamir Velajt, elektricisti të OSHE-s. Ngjarja kjo ndodhur në oblik. Vetëm pak metra me tutje, ndodhet edhe vendi i ngjarjes ku e ka qelluar me thik elektricistin. Forcat e policisë ndodhen në zonë, ndërkaq në familjen e Martin Zefit ndodhet vetëm bashortja dhe djali i Martin Zefit. Në shtëpinë e familjes Velaj është hapur dera mortit. Banorët e zonës së pallateve të oblikës shprehen se Zamir Velaj ka qenë njëri i sjellshëm, i edukuar, i gatshëm për të ardhur në ndihmë gjithkujt dhe i pakorruptuar. Një djalë i veçantë, i respektueshëm me gjithkënd, i gatshëm në çdo moment, i drejtë, i pakorruptuar. Kjo është ajo që e mori jetën. Se këta e mësu me njështë të korruptu. Depitori është depitor. Madhi që bled dhe paguet. Zamir Velaj është qelluar 3 herë me thik nga 54 vjeçari Martin Zefi, banuas në oblik të Shkodrës. Ky fundit është arrestuar më njërë nga policia, ndërsa ndaj tiro ndojnë akuzat vrasje me paramendim, si dhe mbajtjes palje të armëve të ftohta.